Gati 1 miliard euro do të fshihen automatikisht me njëherë pasi të hyjë në fuqi projekt ligji për fshirjen e detyrimeve tatimore dhe doganore. Ministri i Financave Petrit Malaj ju përgjigj pyetjeve të opozitës në Komisionin e Ligjeve pas interesit të tyre për vlerën e gjobave të papaguara. Për sa i përket detyrimeve tatimore para vitit 2014 ka qenë 100 miliard lek. Ndërkohë, detyrimet deri më 31/12/2024 janë 160 miliard lek. Janë rreth 202.000 tatim pagues që janë përfitues të këtij projekt ligji. Ministri i Financave Petrit Malaj prezantoi në Komisionin e Ligjeve paketën fiskale me 8 projekt ligje për vitin 2026. Kjo paketë fiskale, e cila në asnjë rast nuk parashikon rritje të taksave, përbën një kuadër fiskal transparent, më të thjeshtë, më eficient dhe që mbështet sektorët prioritar si dhe forcon administrimin tatimor. Ministri i Financave prezantoi po ashtu edhe projekt ligjin për marrëveshjen e paqes që synon negocimin e fitimit dhe korrigjimin e pasyrave financiare, përmes të cilit Malaj tha se ky është shansi i fundit i bizneseve për t'u çliruar nga detyrimet që kanë ndaj shtetit, pasi më pas do të nisë edhe mbledhja e detyrimeve me forcë.